Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Mbetëm të fjalët e autorit, Allah më sharoft, I cili pra na tregon se besimin e kader I përfshin dy shkallë. Thot walimanu bil qadari ala darajatain. Kullu darajatin tatadammanu shay'ain. Besimin e kader në paracaktimin e Allah subhanahu wa taala është ose do të jetë në dy shkallë. Dhe çdo shkallë I përfshin dy gjëra, do thonë vete. Çdo shkallë në veten e saj përfshin dy gjëra që disa dietarë thonë mund të moqojtë edhe dy nivele. Pra çush kemi thënë dersën e kaluam, autori Allah më shëroft I ka bërë këtë ndarje për shkak të mospajtimeve që ka ndodhur mesin e disa grupacioneve në Islam sa I përket besimin kader. Nga se mospajtimet që shkame po inshallah në derës të ardhshme ose kundërshtimet që ata ja kanë bërë ehli sunetit në sa I përket besimin kader nuk I përfshin gjitha fazat e kaderit, mirë po vetëm disa prej tyre. Dhe tematika e kaderit sa I përket pra njeriut është prej tematikave më të vështira, edhe më të paqarta, edhe më të problematike prej tematikave që kanë bëjnë me fen apo dijen fetare. Për këtë arsye, do thonë mospajtimet rreth kaderit kanë filluar qysh prej kohës së sahabeve, që kemi shpjeguar pra dersën e kaluam. Mirë po, kjo çështje nuk është aq problematike edhe e paqartë për atë I cili dëshiron të vërtetën edhe synon që me arrit deri te vërteta. Pra ai që I ndjek argumentet, atëherë çysh kena më shpjeguar inshallah gjatë dersave tona, besimin kader bëhet shumë I lehtë për ta kuptuar dhe për ta perceptuar. Dhe autori, po gjithashtu këtë ndarje e ka bërë në këtë formë për me tregu se janë dy çështje apo dy gjëra apo dy nivele që më lart që ndodhin ose I paraprin ndodhjes së kaderit. Kurse dy prej tjerave ndodhin në momentet kur ndodh e caktuara. Pra në kohën kur ndodh ajo që është e caktuar. Pra ajo që ndodh para kadas, pa para vendimit të Allahut subhanahu wa taala është një shkallë, që po na shpjegon autori këtu. Dhe kjo shkallë I përfshin dy gjëra, që shkënaqemi po inshallah në dersat e ardhshme. E këto dy gjëra janë dija edhe shkrimi apo shënimi e asaj që Allah subhanahu wa taala ka ditë. Kurse ajo që ndodh në kohën kur është duke ndodhur kaderi, ajo që është në kohën kur është duke ndodhur kaderi, atëherë kjo quhet në shkallë, dhe kjo gjithashtu I përfshin dy gjëra apo dy nivele tjera, e që është vullneti gjithëpërfshirësi I Allahut subhanahu wa taala dhe krijimi I Tij që ka krijuar çdo gjë. Pra autori, qëllimi pse autori pra e ka ndan këtë mënyrë besimin kader është ajo që e tham në fillim dersit, edhe do thotë për më na tregu se këto nivele të kaderit, disa prej tyre I paraprin pra ndodhjes së një gjëje të caktuar, e disa prej tyre pra janë ose ndodhen momentet kur ndodh e caktuara. Dhe kjo I përfshin gjitha ato gjëra që ndodhen në këtë univers, pra në këtë mbretëri të Allahut subhanahu wa taala. Çdo lëvizje, çdo gjë që ndodh, patjetër ka më kaluar nëpër këto faza apo nëpër këto nivele të kaderit. Gjithashtu, do thotë këto na ndërlidhet ajo që kemi folur në dersën e kaluam, nga se do thotë temat rreth kaderit janë shumë të gjata dhe janë do thotë ka detaje të shumta. E prej tyre, pra qëllimi këtyre derseve edhe fjalët të autorit ose këtij libri të autorit është me marrë të bazat edhe parimet që janë më të rëndësishme mbi cilat pastaj pra I ndërtojmë edhe çështje tjera. Për kësaj ndarje të autorit kuptohet edhe dallimi mes kadas dhe kaderit që kemi marrë në dersën e kaluam. Pra ka dallim mes fjalës kada dhe kader. Disa dietarë kanë thënë që nuk ka dallim. Kadaja është kader dhe kaderi është kada. Prej tyre është Zuhri, Allah më shëroft, I cili ka thënë el qada wal qadaru amrani mutalazimani. Kadaja dhe kaderi janë dy gjëra që e kërkojnë njëra tjetrën. Pra janë dy gjëra që nuk ndahen prej njëra tjetrës. Prandaj thot la yanfaku ahaduhuma anil akhar. Asnjëra nuk ndahet prej tjetrës. Po janë dy gjëra të ngjitura, ndërlidhura me njëra tjetrën. لأن أحدهما بمنزلة الأساس وهو القدر والآخر بمنزلة البناء
wa huwa al-qada. Nga se njëra prej tyre thotë është në pozitën e themelit. E kjo është sot kaderi, kurse tjetër është pozitën e ndërtesës që ndërtohet në atë mbi atë themel, e kjo është kadaja. فمن رام الفصل بينهما فقد رام هدم البناء ونقضه. Prandaj thotë kush tenton me nda mes këtyre dyve, atë është sikur ai që tenton me nda mes ndërtesës edhe themelit, edhe thotë rrjedhimisht ka me shkatërru ose ka me prish atë ndërtesë. Kurse që kishim thonë derisa në kalum ka pediatarë që e bojnë dallimin, edhe thonë se kaderi është ajo që i paraprin të paracaktuarës, kurse kadaja është ajo që kur ndodh e paracaktuar. Pra vendimi dhe ndodhja e asaj që është e paracaktuar. Pra ajo që është e njohur edhe ditur në dijen e Allahut subhanahu wa taala që ka më ndodh, kjo është kader. Ndërsa kur ndodh, pra dhe vendoset me ndodh, atëherë kjo quhet kada. Edhe pse realisht dhe kadaja mundet më quhet kader, nga se edhe sa i ka parapri pra dija Allahut ose caktimi i Allahut. Pra nga një këndvështrim tjetër, edhe ai mundet edhe kadaja quhet kader. Për shembull, Allahu subhanahu wa taala kur tregon për ngjarjen e Jusufit, edhe pasi që kanë hyrë ata dy persona së bashku me të në burg, edhe secili prej tyre ja ka treguar ëndrrën që e ka pa, dhe Jusufi alayhis salam ja ka interpretuar ëndrat, në fund ka thonë qudi al-amru alladhi tastaftiyan. Është bërë kada çështja për cilën ju kërkoni pyetje. Po parashtroni pyetje ose ëndrat për cilat po pyet. Ato i bë kada, pra patjetër kanë menduar, ashtu si shkaqjen e caktuar. Po ashtu Allah subhanahu wa taala kur flet për Sulejmanin alayhis salam, dhe se si Allah ja ka nështruar xhenet edhe ata kanë punu, pra me urdhën e Allahut subhanahu wa taala, pra ju ka nështruar Sulejmanit për çdo gjë që i ka urdhëruar. Edhe për më tregu që xhenet nuk e din të ardhmen, Allah subhanahu wa taala ka thonë falamma qadayna alayhi al-maut. Kur ne e vendosëm që ai me vdek, pra bënëm kada. Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi. Xhenet nuk i njoftoi për vdekjen e tij përveç pra ai krimbi i cili e ka ngrënë, pra ose e ka dëmtuar shkopin mbi cilin ka qenë mbështetur Sulejmani. Pra shkopin kur e ka ngrënë ai pasaj është rrëzu, edhe xhenet e ka kuptuar që ai ka vdek. Pra sikur xhenet edhe kur e ka kuptuar që ka vdek, mo do thotë ata në farmirën liru, edhe mo nuk i kanë bindur urnave të Sulejmanit. Pra kjo Allah subhanahu wa taala ka që vazhdojnë ajetet, ka dashur me tregu që ju nuk e dini, ta sikur ta dini që Sulejmani ka vdek, atëherë nuk kishit prit derisa do thotë krimbat ta dëmtojnë shkopin e tij me cilin ka qenë mbështetur, edhe ai të rrezohet, edhe në ato momente ju ta kuptoni që ai ka vdekur para një kohë gjatë. Se do qonë këtë ajet, po përmenet fjala kadajna, do më thonë kur është vendos, edhe është ka mbaru, pra gjykimi, vendimi Allah subhanahu wa taala, atëherë ata e kanë kuptuar që Sulejmani ka vdek. Pra kjo është e vendosur edhe caktuar njëkohësisht. Për shembull pejgamberi sa ka thonë ajaban lil mu'mini la yaqdi Allahu lahu shay'an illa kana khayran lahu. Është e çuditshme çështja e besimtarit, çdo kada që e bën Allah subhanahu wa taala për të, pra çdo gjë që e vendos Allah subhanahu wa taala për të është hajr. Është hajr, është e mirë për besimtarin. Pra kjo ndarje që e kanë sjell kë grupi dietarë, që shkruajmë thonë edhe nderisën e kalum, është ndarje shumë e mirë. Edhe është e dukshme. Nga se lënda ose rënja e fjalës kada dallon prej rënjes së fjalës kader. Edhe pejgamberi sa kur ka lutur Allah subhanahu wa taala në duan e vitrit, ka thonë më keni sharrun ma qadait, dhe më mbroj pi të keqes sherrit asaj që te ke bë kada. Pra këto Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po e quajn kadan vetë kaderin si kada, nga se ajo patjetër do të ndodhë. Pra patjetër që Allahu subhanahu wa taala ka me vendos me ndodh ashtu siç e ka bë kader Allah subhanahu wa taala. Prandaj po e lut Allah subhanahu wa taala që më largu prej tij atë dëmin që Allah ka bë kader, edhe që do thotë do të vendoset me ndodh. Pra edhe kjo që është thamë është një definicion apo dallim i mirë nga aspekti i kuptimit, mirë po nga aspekti i teksteve, të Kuranit dhe Sunetit dhe kuptimeve të tyre, po ato që kanë aludojnë tekstet, atëherë është pak problem me bë këtë ndarje, për arsye se nganjëherë në tekste kaderit i thuhet kada,
e nganjëherë do thonë kadasi i thuhet kader. Mirë po, në përgjithësi do thotë edhe tek njerëz, pra te ata që folin arabisht për fjala, e kanë një përdorim më të veçantë për fjalën kada dhe gjithmonë pra e përdorin fjalën kada për diçka që veç ka ndodhur. Pra, për shembull, thonë tregoj durushëm për atë që të ndodhi, për atë që u bë kada. E kështu më radhë, ose thonë Allah ka bë kada kështu për mua, e kështu më radhë. Pra një gjë që veç se ka përfunduar është përmbyll çështja e saj, pra ka ndodhur. Pra këto janë dy shkallë të kaderit, që kemi marrë detajisht në dersat e ardhshme. Edhe çdo dy shkallë, çdo një prej këtyre dy shkallë përfshin dy gjëra tjera, pra dy gjëra ose dy nivele. Pra rrjedhimisht mundu me thonë që janë 4 nivele apo 4 faza të besimit në kader. Dhe këtë ndarje që ka bërë Shejkhul Islami, duke vendosur kaderin në për këto 4 faza apo 4 nivele, nuk ka qenë e njohur para Shejkhul Islamit, para Ibn Taymiyes kjo ndarje, në këtë mënyrë precize. Sa i pari që e ka sjellluar besimin kader në për këto 4 faza ose nivele është Shejkhul Islami Ibn Taymiyes. Për këtë arsye disa keqdashës, po disa armiqtë të Shejkhul Islamit janë mundu pra me akuzu ato dhe me thonë që ka sjell bidat në fe, ka sjell një risi në fe që nuk ka qenë më herët të dietarët e Islamit. Mirë po ai që i lexon fjalët e selefit, pra dietarëve të parë të Islamit, e sheh që ata kur kanë folë për besimin kader, atëherë kanë pas për qëllim i besu gjitha këto faza, besimin kader që i ka përmend Shejkhul Islamit, secilin prej tyre. Edhe ai që nuk e beson njërin prej tyre, atëherë ata e kanë konsideruar si jo besimtar. E kanë konsideruar si personi i cili ka dalë prej fesë. Prandaj nuk ka të keqe si çdo shkencë tjetër që me bëk si ndarje ose do thonë detajizime, do thonë me ndane për temën e për kapituj, në mënyrë që me ju sqaru njerëzve dhe me kuptu ma lehtë një çështje. Kjo ka ndodhur me çdo shkencë apo me çdo do thotë dije të Islamit. Dhe autori këtu përmend thotë Fadarajatu al-ula, shkalla e parë, pastaj e përmend pra nivelin e parë në këtë shkallë, apo fazën e parë, thot el-imanu bi anna Allah ta'ala alima ma al-khalqu amilun bi ilmihi al-qadim alladhi huwa mawsufun bihi azalan. Po me besu që Allahu subhanahu wa taala ka ditë çdo gjë që krijesat e tij do ta veprojnë me dijen e tij të pafillim, edhe me cilën Allah subhanahu wa taala ka qenë i përshkruar apo i cilësuar me këtë dije në ezel. Në ezel, pra në pafillim. Dhe këtu po e shohim që autori po e përmend që Allah subhanahu wa taala ka ditë se çka kanë me vepru krijesat e tij me dijen e tij të pafillim. Edhe nuk po e përmend që Allah subhanahu wa taala ka ditë se çka kanë me vepru atë që vet Allah subhanahu wa taala do ta veprojnë të ardhmen. Nga se rrësoj çështja nuk ka pas mospajtime mes ehli sunetit edhe grupacionit. Pra nuk askush nuk ka ardhur me kundërshtu me thonë që Allah nuk ka ditë edhe atë që ka me vepru vetë në të ardhmen. Mirë po mospajtimet kanë qenë a din Allahu subhanahu wa taala atë që do ta veprojnë krijesat në të ardhmen apo jo. Apo e din vetëm pasi që ndodhen këto. Dhe besimi i selefit, pra besimi i ehli sunetit edhe imamllarëve, do thotë dietarët më të Islamit është që Allah subhanahu wa taala i din gjitha këto. Ne edhe më herët kemi fol për dijen si cilësi e Allahut subhanahu wa taala. Ne kemi thënë që dija është prej cilësive vetore, pra prej cilësive që kanë bëjnë me qenien e Allahut subhanahu wa taala. Cilësive të qenies të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo cilësi përfshin gjitha gjërat, ato që ekzistojnë, ato që nuk ekzistojnë, ato që është obligative të ekzistojnë, ato që është e mundur të ekzistojnë, ato që janë të pamundura të ekzistojnë. Gjitha këto i përfshin dija Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Shejkhul Islami Ibn Taymiyes Allahu mëshiroftë në një vend tjetër thotë: Inna ilma Allahi sabiq muhitun bil ashya ala ma hiya alayhi. Dija Allahu subhanahu wa taala që i ka parapri gjitha gjërave, thotë i përfshin gjitha gjërat, ashtu siç janë ato. La mahwa fihi, kjo dije nuk fshihet. Wala taghyir, as nuk ndryshohet, wala ziyada, as nuk shtohet, wala naqs, as nuk mangësohet. Fa innahu subhanahu ya'lamu ma kana wa ma yakun. Gjasa thot Allah subhanahu wa taala e ka ditë çdo gjë që ka qenë pa fillim
dhe çdo gjë që do ndodh, wa ma lam yakun wa ma la yakunu law kana kayfa yakun, edhe ajo që nuk është sikur të ishte, si do të ishte. Edhe këto Allah subhanahu taala e din. Prandaj argumentet që e pohojnë këtë atribut, këtë cilësi të Allahut subhanahu taala prej Kuranit dhe Sunetit janë shumëta. Janë më të shumta se sa që dikush mundet mi numëru. Prandaj krejt do thotë dietarët prej sahabeve, tabiinëve, edhe tjerë që i kanë ndjekë në rrugën e tyre, nuk e kanë kundërshtuar këtë gjë, përveç çështë do ta marrim inshallah derisa tashme ata që shohin me gjust e këtij umeti, pra kaderit edhe tjerë. Dhe këtu kur autori po thotë që Allah subhanahu taala gjitha këto gjëra i din me dijen e tij el qadim. El qadim gjosisht në gjuhën arabe ka për qëllim diçka që është i moshëm ose i vjetër. Mirë, po kjo është vetëm nga aspekti gjuhësor. Kurse qëllimi me qadim që po e përmend autori këto është pra dija Allah subhanahu taala pa fillim. Pra që kjo dija Allahu subhanahu taala ka qenë në pa fillim të kohëve. Allah subhanahu taala i ka ditë gjitha ato gjëra që do t'i veprojnë krijesat. Kurse qadim në gjuhën arabe që thamë është diçka e vjetër, është për ka mundësi me qenë diçka që është do thonë relativisht e vjetër. Për shembull Allahu subhanahu taala kur flet për hanën, thot në surën Yasin hatta aada kal urjun al qadim. Pra hana ka lënë për fazat e saj derisa të kthehet sikurse rami i shtrembërt edhe i vjetër i hurmës. Dhe siç e dim, pra rami i hurmës nuk është i vjetër në pa fillim, mirë po është i vjetër kur të merret pra edhe krahasor ose në raport me atë që vjen pasaj. Pra që pasaj vinë pra gjëra tjera ose hurmat tjera ose ramat tjera, dek tjera që janë të reja. Pra shehulli Islami ka përdorur këtë fjalë jo në aspektin ose në kuptimin gjuhësor. Mirë po ka përdorur këtë fjalë nga se shumë prej atyre që i përkasin pra shkencës së kelamit, ilmul kelamit, edhe tjerët e përdorin këtë fjalë sa i përket emrave të Allahut subhanahu taala. Ose thonë pe emrat të Allahut subhanahu taala është qadim. Mirë po e vërteta është që kjo nuk është pe emrat të Allahut. Mirë po çish kemi thonë në disa pjesë tona, lejohet me thonë ose me tregu për Allahun që ai është qadim, në kuptimin që Allah subhanahu taala është i pafillim. Edhe gjithashtu cilësitë e Allahut subhanahu taala janë qadime, pra janë të pafillimta. Dhe mundum si argument për këtë fjalë me përdor duan cilën e themi ne kur him në xhami. Pa pejgamberi sa son ka unë a'udhu billahi al-azim. Kërkoj mbrojtje edhe streh te Allahu i cili është madhështori. Wa bi wajhihi al-karim, edhe me fytyrën e tij fisnike. Wa sultanihi al-qadim, edhe me fuqinë e tij el-qadim, pra që është pa fillim. Pra këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë që fuqia Allahu subhanahu taala pra është patjetër cilësi, është atribut e Allahu subhanahu taala, po e përshkruan që është qadim, pra që është e pa fillim. Sidoqoftë kjo fazë e besimin kader, po me besu në dijen e Allahu subhanahu taala të pa fillim, që Allahu në pa fillim e ka ditë se çdo gjë e ka ditë çdo gjë që kanë vepruar krijesat e tij. A është që kjo dija Allahu subhanahu taala që arabisht thotë el ilmu sabiq, pra dija që i ka paraprit gjitha gjërave, ka pas ndonjë kohë kur ka fillu? Po për fjalën të autorit, po kuptojna që dija Allahu subhanahu taala nuk ka fillim. Nuk ka fillim, mirë po dija Allahu subhanahu taala është dija në ezel. Por arsye se koha, si kohë është krijesa Allahu subhanahu taala. Prandaj koha e ka pas një fillim një zanafil kur është kriju. Pra koha, dikur nëse kthehemi në të kaluara, dikur përfundon edhe e ka një fillim prej ku ka fillu. Andaj thuhet që koha ka fillu me ekzistu në një fillim të caktuar kur e ka kriju Allahu subhanahu taala. Po sado që koha zgjatet në pa fillim, dikur e ka një fillim. Kurse dija Allahu subhanahu taala, pra është e pa fillim ashtu siç vetë Allahu subhanahu taala është i pa fillim. Allahu subhanahu taala në çën në veten e tij është pa fillim, prandaj edhe gjitha cilësitë atributet e tij janë të këtilla, pra janë pa fillim. Këto padyshim hen edhe dija Allahu subhanahu taala. Po sidoqoftë, na duhet me besu që Allahu subhanahu taala është i cilësuar, i përshkruar me këtë atribut, pra që Allahu subhanahu taala ka ditë çdo gjë që veprojnë krijesat e tij me këtë dijen e tij të pa fillim.
edhe është dije që do thonë në fillim nuk ka mbarim, pra është e pa fillim. Dhe Allah subhanahu wa taala pra ka ditë për secilin njeri, për secilin krijesë se ai do të bëj këtë gjë apo atë gjë në këtë moment, në këtë vend e kështu me radhë. Ja kjo pra është obligim e besu për çdo kënd prej besimtarëve për muslimanë. Dhe argumentet prej Kuranit dhe Sunetit që flasin për këto janë të shumta. Madje për këtë tregon edhe logjika apo intelekti shëndosh. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an thotë, dhe ajetet janë të shumta që tregojnë se Dija Allah subhanahu wa taala ka përfshirë çdo gjë. Prej tyre në surën Bakara Allah subhanahu wa taala thotë wallahu bi kulli shay'in alim. Pa në ajetin 280. Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Po ashtu thotë inna Allaha kana bi kulli shay'in aliman, surën Nisa në ajetin 32. Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Në surën Ghafir në ajetin 7 Allah thotë rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilman. Pa kur tregon për fjalët e melekëve, kur i drejtohen edhe i lutën Allah thotë o Zotin, ti çdo gjë ke përfshirë me mëshirën edhe dijen tonë. Çdo gjë ke përfshirë me mëshirën edhe dijen tënde. Kurse në surën Talak në ajetin 12 Allah thotë li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Që ta dini se Allah është i fuqishëm për çdo gjë dhe Allahu me dijen e tij ka përfshirë çdo gjë. Edhe do thotë ajetet janë të shumta që flasin për këtë. Sa i përket Sunetit, na do të marrim inshallah gjatë dersave tona hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ku tregojnë se Allahu i ka shkruar po caktimet e krijesave 50000 vjet para se me kriju qiellin e tokën, para se me kriju këtë univers. Pastaj pejgamberi do të na tregon se ajo që e godet njeriu nuk ka pas mundësi mos me godit. Dhe ajo që nuk ka qenë kader me tarë ty, nuk ka mundësi me ardhë të ti. Ajo që nuk të godet ty, nuk ka mundësi me të godit. Po ashtu pejgamberi ka treguar që do thotë lapsat janë sa fletat janë sa lapsat janë ngrit, pra ajo që është e caktuar është e shkruar edhe Allah subhanahu wa taala ka ditë çdo gjë që do ndodh deri në ditën e Kiametit. Ndërsa sa i përket pra intelektit shëndosh, atëherë është e ditur se Allahu subhanahu wa taala është, pra siç e dimë gjithë, është krijuesi. Dhe çdo gjë për aq Allah subhanahu wa taala është krijes. Dhe patjetër, pra nga kë logjikisht do të arrijmë në përfundim që Allahu subhanahu wa taala përderisa çdo gjë ka kriju, atëherë Allahu subhanahu wa taala ka ditë paraprakisht atë që krijon. Edhe si krijes, pra Allahu subhanahu wa taala ka ditë atë që krijon dhe çdo gjë që vepron e krijes. Nga se çdo gjë që del prej krijesës është krijes, gjithashtu krijesa e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu subhanahu wa taala për këto na ka dhënë shenjë në surën Mulk në ajetin 14, thotë ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Si mos ta di ai i cili ka krijuar çdo gjë. Po si mos ta di Allah subhanahu wa taala çdo gjë që ka krijuar. Çdo gjë që ka krijuar Allah subhanahu wa taala din. Edhe njerëzit janë krijesa të Allahut, edhe veprat e tyre gjithashtu janë krijesa të Allahut. Dhe Allah i din ato. Dhe thotë Allah subhanahu wa taala është latif, pra Allah i din çdo gjë në imtësi. Edhe është khabir, është i gjithë informuar. Pra asgjë nuk i fshihet Allah subhanahu wa taala. Por për kësaj e kuptojnë që Kurani, Suneti dhe intelekti shëndosh gjitha na tregojnë edhe na argumentojnë se Allahu subhanahu wa taala ka ditë në pa fillim, pra në ezel, atë që do ta veprojnë krijesat e tij. Prandaj autori po thotë se Dija Allahu subhanahu wa taala thotë është mausuf bihi ezalan wa abadan. Allahu subhanahu wa taala me këtë dije është i cilësuar por ka si atributin në pa atribut të tij në pa fillim edhe në pa mbarim. Pra ezel është çështë e shpjeguar deri tash pa fillimi. Pra një koha e cila në të kaluar nuk mbaron kurrë, pra është e pa fillim. Abadan ose el abadi është koha e cila nuk mbaron në pafundësi. Edhe Allah subhanahu wa taala pra vetë ai që është më lart edhe cilësitë e tij janë të këtilla, pra janë pa fillim të edhe pa mbarim. Mirë po për kësaj na e kuptojnë se Allahu subhanahu wa taala përderisa është i përshkruar me dijen e tij kështu në zel në pa fillim, atëherë dije se Allah subhanahu wa taala nuk i paraprin ignorancë apo mosdia. Dhe gjithashtu, përderisa Allah subhanahu wa taala është i përshkruar me dijen e tij në pambarim, pra është i gjithdijshëm në pafundësi, atëherë këtë dije nuk i qaset ose nuk i vije kur harrisa. Po nuk harron Allah subhanahu wa taala. Prandaj Allahu subhanahu wa taala na ka treguar për këtë në surën Taha në ajetin 52 kur tregon për fjalët e Musës alayhis salam që ja ka thënë faraonit i cili e ka pyet për popujt e mëhershëm që kanë ekzistuar para
periudhës së Musës dhe Faraonit, ka thonë ilmuha inda rabbi fi kitab. Dija për ta është te Zoti im e shkruar në libër. La yadillu rabbi wa la yansa. Zoti im as nuk gabon kurr, as nuk harron. Por nuk gabon Allahu subhanahu wa taala, qase çdo gjë e ka ditë, do thonë në pa fillim. Dhe nuk harron. Për dallim prej dijes së krijesës. Do thonë dija jonë si krijesa, do thonë i paraprin mos dija. Po gjithashtu, do thonë dijes tonë i qaset ose i vije edhe harresa. Dhe argumentet për këto janë shumëta, edhe tjera, që përmend në Kur'an, për tyre është ajeti ku Allah subhanahu wa taala thotë ma kana rabbuka nasiya. Zoti yt nuk është harrestar, po nuk harron. A qërsa më lart pra Allah subhanahu wa taala din çdo gjë që ka ndodhur, çdo gjë që do ndodh, edhe ndonjë gjë që nuk do ndodh, sikur ndodhte, si do ndodhte. Si do të ishte, si do ndodhte. Allah edhe këto e din. Prandaj Allah subhanahu wa taala kur flet për banorët e xhehenamit, cilët kërkojnë prej Allahut mi nxjerr prej xhehenamit, edhe më kthej edhe në herë në jetën e kësaj bote, edhe arsyetohen se nëse na kthen edhe në herë në jetën e kësaj bote, ne do të bëhemi besimtar të mirë. Allah subhanahu wa taala thotë wa law ruddu la'adu lima nuhu an. Si kur të ktheheshin edhe një herë ata, pra se kur të ktheheshin edhe një herë në jetën e kësaj bote, ata prap do t'i ktheheshin pra mosbesimit tyre, prap do t'i ktheheshin gjërave që jo ka ndalu Allah, prap do t'i vepronin ato. Pra Allah e din edhe këto. Dhe me këto fjalë të autorit, që i shpjegum kështu detajisht, kemi kundërpërgjigje ndaj ekstremistëve prej mu'tazilive edhe rafidhave, cilët e kanë mohu që Allahu subhanahu wa taala ka qenë i dijshëm në pafillim. Edhe thonë që Allahu subhanahu wa taala nuk i din veprat e robërve të tij derisa ata t'i veprojnë. Dhe vërtet Allahu subhanahu wa taala është i lartësuar dhe i madhruar për kësaj shpifje që ata janë veshën Allahut subhanahu wa taala. Për këto inshallah detajisht do t'i kundërpërgjigjemi në dersat e ardhshme. Pra se do qoftë ne si muslimanë kemi për obligim me besu që Allahu subhanahu wa taala ka ditë në pa fillim nëzel se çfarë do të veprojnë krijesat e tij, dhe kjo di Allah subhanahu wa taala vazhdon pra Allah të jetë i gjithdijshëm edhe në pambarim. Prandaj autori vazhdon thotë alima jamia ahwalihim min at-ta'ati wal ma'asi wal arzaq wal ajal. Allah subhanahu wa taala ka ditë gjitha gjendjet në për cilat kanë me kalu krijesat e tij, pra njerëzit edhe të tjerë. Prej bindjeve, pra adhurimeve ndaj Allahut, mëkatet që kanë vepruar, rrezikun që kanë me pas edhe e gjelin, afatin e jetës. Po fjala ta'at është për qëllim bindjet. Pra fjala ta'a në gjuhën arabe është kur njeriu vepron përputhje me urdhat e Allahut subhanahu wa taala. Po i bindet Allahut edhe vepron në përputhje me urdhat e Allahut. Prandaj çdo adhurim është ta'a, bindje ndaj Allahut dhe jo e kundërta. Pra Allah subhanahu wa taala këto e ka ditë. Allah subhanahu wa taala këto e ka ditë. Po gjithashtu Allah subhanahu wa taala ka ditë edhe mëkatet që kanë me vepruar njerëzit. Po el maasi është shumë se el maasi që në gjuhën arabe është kuptimi kur njeriu vepron kundërshtim me urdhat e Allahut subhanahu wa taala. Pra nuk i bindet Allahut. Mosbindja dhe mëkat. Po gjunahet, mëkatet, mosbindjet këto janë sinonime që tregojnë se njeriu tregohet i pabindur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kurse gjithashtu Allah subhanahu wa taala ka ditë edhe rrezikun që kanë me pas krijesat. Po në pa fillim. Po fjala arzak ose rrezik në gjuhën arabe, pra gjithsesi i bën hise ose fati i njeriu. Kurse shariatikisht është një gjë për cilës njeriu ka dobi. Po përfiton, qoftë ajo halal apo haram. Allah subhanahu wa taala thot: "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha." Nuk ka krijesë në tokë veç se te Allah është rreziku i saj. Pra Allah ka caktuar rrezikun e saj, furnizimin. Dhe patjetër çdo krijesë para se me vdek ka me arrit me përmbyll do thot me marr të gjithë rrezikun që ja ka caktuar Allah. Dhe për këtë na tregon hadithi saktë që transmetohet prej Hudhaifës ku pejgamberi sa ka thonë hadha rasulu rabbil alamin, me erdhë i dërguar i Zotit bote, pra Xhibrili, që shkon në disa transmetime tjera, nafatha fi rawi, i cili thot më inspiroi në mendjen time. Pra cila ka qenë ajo gjë që ja ka inspiruar ose pra i ka shpall në mendjen e tij, në zemrën e tij thot annahu la tamutu nafsun hatta tastakmila rizqaha. Asnjë shpirt s'ka me vdek derisa të plotson gjithë rrezikun që ja ka caktuar Allah. S'ka me vdek, po nuk i vjen vdekja përderisa
nuk e plotëson gjithë riskun që ka caktuar Allah. Po ashtu në hadithin që transmetohet te dy sahihat, me Buhariu dhe Muslimi prej Ibn Mesudit, pra hadithi është më i gjatë, ku tregon pejgamberi sa që çdo njeri pra formën edhe mënyrën se si krijohet në barkun e nanës, edhe në fund thot yursalul malak, te ka njeri dërgohet meleku, fe yu'maru bi arba'i kalimat, i cili urdhërohet mi shkruaj 4 gjëra. Po për foshnin ose fetusin i cili është në barkun e nanës. Bi katbi rizqihi, me shkruaj rrezikun e tij. Krejt, do thot si do të jetë rreziku i tij në detaje, furnizimi i tij. Do të shkruhet pra në këtë kur ai ende është në fetus në barkun e nanës. Wa ajalihi, ajalin e tij, pa fatin e jetës, sa ka me fat kohën, sa ka me jetu, wa amalihi, veprat që do t'i veproj, wa shaqin aw sa'id, a do të jetë i mirë, fatkeq, pra për jo besimtarë, apo do të jetë i lumtur për besimtarëve. Dhe Mu'tazilit, si sekti devijuar që janë në Islam, pretendojnë se harami, cilën pra rrezikun ose harami me cilën u sheh njerëz nuk është rrezik. Dhe sipas mendimit ose besimit tyre i bie që ata që hajnë haram gjatë gjithë jetës tyre Allah nuk i ka furnizuar ata me rrezik. Dhe pa dyshim që ky mendim apo besimi i tyre është i kotë, cilën e kundërshtojnë Kurani dhe Suneti dhe ixhmai, pra konsensusi i dietarëve. Ka se Allahu subhanahu wa taala qysh sa më lart i furnizon gjitha krijesat e tij. Edhe nuk ka krijesë pa rrezik. Po çdo krijesë i vjen rreziku. Edhe siç e dim, pra njerëz jetojnë edhe me haram. Disa prej njerëzve ka që dohon ato mjetet e jetës ty në rrezikun kanë me haram. Dhe Allah subhanahu wa taala shëllë zumajetën më lart na tregoj se s'ka krijesë që ekziston në fytyrën e tokës veç se te Allah është rreziku. Pra Allahu e ka marrë përsipër me furnizuar ato me rrezik për aq sa jeton. Dhe Allah subhanahu wa taala ka ndo mjetet e jetesës mes njerëzve në jetën e kësaj bote edhe mes krijesave në përgjithësi. Allah subhanahu wa taala thotë: "Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya." Ne kemi nda mes tyre pra rrezikun, furnizimin, mjetet e jetesës në jetën e kësaj bote. Pse cili Allah subhanahu wa taala ka caktuar rrezikun sa e ka. Edhe në hadith sakt pejgamberi sa ka thënë: "Inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum." Allah ashtu siç e ka ndarë rrezikun mes juve, pra furnizimin, mjetet e jetesës, diku jep më shumë, diku jep më pak e kështu me radhë, diku ja zgjeron, diku ja ngushton. Thot njëjtën formë Allah subhanahu wa taala ka ndarë mes juve edhe moralet, sjelljet e mira. O dikush është më i sjellshëm, dikush është më pak i sjellshëm, dikush nuk është hiç i sjellshëm, i moralshëm e kështu me radhë. Po këto Allah subhanahu wa taala i ka ditë, autori thotë wal ajal edhe ejelet. Pra Allah subhanahu wa taala ka ditë çysh e pompi aty dhe më lart, para se mi kriju krijesat, para se mi prunë ekzistencë, rrezikun edhe ejelin e tyre. Allah subhanahu wa taala thotë: "Idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kur vjen ejeli i tyre, ata nuk përshpejtohen, as nuk vonohen për asnjë çast. Po kur vjen koha me vdek njeriu, atëherë kjo moment dhe kjo çast nuk përshpejtohet asnjë 100 sekondit, as nuk vonohet. Pra kur e ka caktuar Allah do ndodh. Pra kuptimi i xhelit është ai s'ka i fundit, do thotë i kohës kur njeriu vdes. Në hadithin që transmetohet te Muslimi prej Habibes, bashkëtës e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, transmetohet se ai është lut ka thonë: "Allahumma amti'ni bi zawji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." O Allah, më mundëso që të jetoj jetë kënaqshme me bashkëtorën tim të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Wa bi abi Sufjan, edhe me babain tim Abu Sufjanin. Wa bi akhi Muawiya, edhe me vllain tim Muawiyan. Pra ka dëshiruar që me pas një jetë gjatë, kënaqshme me këta tre. Atëherë pejgamberi sa kur ka dëgjuar këtë lutje saj ka thonë: "Laqad sa'alti Allaha li ajalin madruba wa ayamin ma'duda wa arzaqin maqsuma." Thotë ke lut Allah subhanahu wa taala për një gjë që siç është e xhelet, pa koha e caktuar kur kam jetu që këto janë të vendosura, pa janë të caktuara. Edhe ditë që janë të kufizuara, pra secili ka caktuar sa ka me jetu. Edhe pra e lut Allahun për rrezik, për furnizim që secili ju ka ndosë sa ka me pas. Pra lut Allahun subhanahu wa taala për diçka që veç sa është e caktuar dhe vendosur ose
çka ka më ndodhur, sa ka më ndodhur. Për shembull, sa ka më jetu i dërguari i Allahut, babai i saj, Muavija, vllai i saj kështu më radh. Edhe secili ka riskun e saktuar dhe te ki do afatin e saktuar tjetës edhe riskun. Po lut Allahun për diçka që veç se është e vendosur e caktuar se sa ka më ndodhur dhe si ka më ndodhur. Prandaj thot lan yu'ajjala shay'an qabla ajalihi aw yu'akhkharu shay'an an ajalihi. Prandaj thot do ta dish se asgjë nuk shpejtohet para se marrë xheli, pas nuk vonohet para se pasi që të vjen xheli. Pra nuk vonohet. As nuk përshpejtohet. Law kunti sa'alti Allah an yu'idhaki min 'adabin fi an-nar wa 'adabin fi al-qabr kana khayrun afdal. Ta sikur ta lutja Allahun që më të mbrojt prej dënimit në zjarr apo dënimit varg, kjo lutje do të ishte më e mirë për ty se sa ajo lutje që e bën e marrët. Dhe argumente tjera të shumta që tregojnë se i vdekur i pavarësisht se si vdes. A vdes do thot në formë do thot vet apo e mbyt dikush, ai veç se e ka plotësuar, e ka përfunduar e xhelin edhe riskun e tij. Dhe këto kem kundërvergjigje ndaj mu'tezilive, cilët besojnë edhe mendojnë se i vrari, ai që e vran tjetrin, ja ka ndërprej atij e xhelin. E pa dyshim të thotë që edhe kjo besim i tyre është i kotë, edhe që e kundërshtojnë pra Kurani dhe Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sidoqoftë pra Allah subhanahu taala i din gjitha këto për krijesat e njeriu edhe për krijesat e tij në përgjithësi edhe për njeriu në veçantë, pra para se mi kriju. Po qëllimi i kësaj është me shpjeguar që nuk mundet të ndodhë diçka pi çështjeve, pi gjërave në këtë univers e që të jetë e re për Allahun e të mos ta di Allah. Pa Allah subhanahu taala ka ditë atë gjë në pafillim. Adhurimet tona, veprat tona të mira, mëkatet që i bëjmë, gjitha janë të njohura për Allah subhanahu taala. Allah i ka ditë këto më herët. Rizkun që kemi pas, e xhelin sa kemi me jetu, gjitha këto i ka ditë Allah subhanahu taala pa fund. Prandaj kur njeriu vdes, qoftë me një shkak që është i njohur apo është i panjohur për neve, gjitha këto janë të njohura për Allahun. Allah nuk i fshihet asgjë. Për dallim për njerëzve ose për njeriu i cili nuk e din se sa ka me jetu. Nuk e din ku do të vdes, nuk e din kur do të vdes. Dhe nuk e din pa cili është shkaku i vdekjes tij, edhe cila do të jetë gjendja, cilën ai do të vdes. Mirë po besimtari pra do ta losë Allahun subhanahu taala që mi jep edhe mi dhuru përfundim të mirë, pra me besim në Allahun subhanahu taala. Pra kjo ishte faza apo niveli i parë i besimit në kader. E që është pra me besu në dijen e Allahut, në dijen që i ka parapri, dija Allah subhanahu taala që i ka parapri çdo gjëje, e qysh e pam pra kjo dije ose kjo fazë i përfshin dy gjëra, që dija Allah subhanahu taala është e pa fillim, dhe kjo dija Allah subhanahu taala i ka përfshi gjitha gjërat, i ka përfshi gjitha çështjet, do thonë në total, edhe në detajet apo hollësirat e tyre më të timta dhe më precize. Pra dija Allah subhanahu taala i ka përfshi gjitha këto. A inshallah do thonë derisa në ardhshëm do të flasim për fazën apo nivelin e dytë në besimin kader, e që është me besu që Allah subhanahu taala këto që i ka ditë në pa fillim, pastaj i ka shkruar në Lauhul Mahfuz. Po i ka shkruar në pllakën e ruajtur. Që është autori thonë me kataba Allahu fi Lauhil Mahfuz me qadir al-khalq. Pastaj Allah subhanahu taala në pllakën e ruajtur i ka shkruar gjitha caktimet e krijesave. Për çdo gjë që do ndodh, Allah ka shënuar dhe ka shkruar në Lauhul Mahfuz. Si do të jetë pra besimi në këtë fazë apo nivel kaderit, inshallah do të flasim në dersin e tashëm. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.